Përshëndetje të dashur admirues të psikologjisë. Pasionant, persona kurios, shumë të tjerë, ata të cilët ndjenë shqetësim brengë, ndjenë diçmë ndryshe dhe mund të kenë shqetësime të herpaseshme, atëherë mund të informohen nga video incizimet tona për çdo çrregullim ose problematik në rrafshin psikologjik po ashtu dhe social. Në vazhdim të video incizimeve tona kemi pushuar për një kohë të shkurt për shkak të angazhimeve profesionale dhe tani jemi rikthyer të diskutojmë sot një tematikë shumë të rëndësishme për çrregullimin e ankthit të përgjithësuar. Çfarë përbën në vete ky çrregullim? Si karakterizohet? Cilat janë simptomat? Natyra e problemit shqetësues të këtij ankthi dhe natyrisht të gjitha informacionet tjera shkencore, por edhe psikoterapeutike, për ta parandaluar dhe zvogluar nivelin e shqetësimit simptomatologjik të këtij çrregullimi. Ju e dini që ankthi mbetet një mollë sherri kur në situatat e përditshme ne sfidohemi me vështirësitë nga më të ndryshmet dhe këto vështirësi mund të na sforcojnë në disa raste, pastaj mund ta humbasim edhe ndjenjën tonë motivacionale që t'i përballojmë këto strese dhe shqetësime të cilat çakordojnë jetën tonë personale. Kështu që përpara se të filloj ta elaboroj apo ta trajtoj çrregullimin e ankthit të përgjithësuar, un kam seleksionuar disa thënie motivacionale, disa thënie shumë kuptimplote për ankthin dhe në veçanti për mënyrën se si ne e perceptojmë ankthin dhe si e interpretojmë atë në botën tonë personale. Atëherë po filloj me një thënie të parë. Në thënien e parë gjejmë se ankthi është marramendje lirisë. Ankthi është si një karrige lëkundëse. Të jep diçka për të bërë, por nuk të çon shumë larg. Ndërkohë kur ju analizoni thënie të cilat i gjeni në shumë literatura në internet që kanë në fakt kuptim shumë domethënës, mund ta nënkuptoni edhe faktorin e shfaqjes së ankthit në vete kur ju zhvilloni një vet analizë mbi shqetësimet tuaja të përditshme. Pra, kur ju shumë më shumë njihni ankthin, atëherë shumë më shumë do keni gjasa ta tejkaloni atë në vështirësitë tuaja të jetës, sepse ju e dini fare mirë, kur ju njihni shqetësimet tuaja, kur ju njihni frikrat tuaja që ju tundojnë, atëherë do ta keni më të lehtë ta ballafaqoni këtë sfidë dhe natyrisht edhe ta reduktoni në nivellet normale të qetësisë dhe kështu që të funksionoj jeta juaj ashtu si që ka qenë. Ndo është edhe më mirë se më përpara. Me qenë se ankthi shfaqet në shumë rrethana të ndryshme të jetës, na nevojitet informacioni për të. Sa më shumë informacione për ankthin dhe në konsultim me terapistët e shëndetit mendor, ju do të pajiseni edhe me teknika shumë dobiprurse për ta kapërcyer ose nivelizuar ankthin në mënyrë që pastaj ky ankth të moderohet dhe t'ju ndihmoj në një gjendje pozitive që është mjaft e nevojshme në ato situata kur ju aspironi për një performancë të mirë, pra doni ta tejkaloni një sfidë në jetë dhe këtë mund të arrini vetëm përmes konsultimeve me terapistin, por edhe një introspeksioni ose komunikimi me veten për shqetësimet të cilat ju preokupojnë. Kalojmë në thënien tjetër. Thënia tjetër në vim për ankthin thotë se ankthi nuk e zbras të nesërmen nga pikëllimet e tij, por vetëm zbras të sotmen nga forca e tij. Sa dhimbje na kanë kushtuar të këqijat që nuk kanë ndodhur kurrë. Kjo është shumë interesante. Pra, ridëgjojeni sërish. Sa dhimbje na kanë kushtuar të këqijat që nuk kanë ndodhur kurrë? Parashikoni e parashikoni, por në botën reale gjithçka është ndryshe.
Mendime të cilat ju shqetësojnë, vetëm mund t'ju trazojnë, por nuk përcaktojnë të ardhmën tuaj. E ardhmja juaj vjen në sajt të veprimit. Dhe për këtë, këtu qëndron sekreti i minimizimit të ankthit. Pra. Mos parashikoni gjërat të cilat nuk kanë të bëjnë lidhje fare me ju. Dhe kjo ka rëndësi në thelb. Thënia tjetër vijuese është: ankthi është një rrjedhë e ollë frike që rrjedh në përmendje. Nëse inkurajohet, ajo ndërpret një kanal në të cilin derdhen mendime tjera. Pra, mund të keni frikë, por është vetëm një frikë që rrjedh. Dhe kjo frikë, nëse, në fakt, ballafaqohet me një rreth shumë të shëndetshëm social, me punë dhe angazhime të përditshme jetësore, sigurisht që ndëpritet dhe ndryshon kanal. Sikurse një spektator teatri apo një spektator kinemaje shikon një film në një ngjarje të caktuar, pas asaj ngjarje të caktuar vjen një ngjarje tjetër e cila është më pak ankthioze ose më pak stresuese. Ashtu që të jeni të informuar se jeta është një lakore e cila nuk vazhdon me ankthe të tmeshme, me streset të papërballueshme, me mbytje, me ngulfatin e frymarrë. Jo. Ju mund ta supozoni një vdekje në mendjen tuaj që do të ndodhë, por kjo nuk do të ndodhë në fakt, sepse lakoria ju e jetës ju shpjer në rrugë tjera. Dhe kjo ka rëndësi kur ju e nënkuptoni dhe konsultoni me terapistët për shqetësimet të cilat ju brengosin. Po vjoj me thënjën tjetër. Asgjë nuk e zvoglon ankthin më shpejt se sa veprimi. Pra, të veprosh, të angazhohesh në parimet tuaja të jetës, ta kuptosh në brendësinë tënde se cilat janë potencialet që i ke. Ti ke aktivizuar generatorin energetik të lëvizjes për të realizuar dëshirat dhe pasionet tua. Nuk ka njeri në planetin tokë që nuk disponon aftësi, prirje dhe bullnet, por duhet ta zbuloj, ta hetoj dhe ta gjurmoj. Ankthi nuk vret, ankthi nuk mbyt, ankthi duhet vetëm të mirë menaxhohet dhe të futet në binaret e kontrollit jetësor. Njoh shumë njerëz, dëgjoj shumë njerëz që thonë, si ta zhdukim, si ta shkatrojmë, si ta mbysim, si ta largojmë. Këto janë mendime që bien në kundërshti me natyrën e ankthit, sepse ankthi përgjigjet situatave kërcënuese dhe si rjedhoi, ankthi ka për qëllim ta mbroj gjendjen tuaj. Por kur ankthi pson çrregullime nga mbi vendosja e mendimeve tuaja parashikuese për të ardhmen, atëherë ju do të ushqeni frikë. Pra ju jeni problemi dhe jo ankthi juaj. Kështu që tek ju fillon problemi dhe tek ju mbaron problemi. Ankthi vihet në kontroll në sajt të kapacitetit tuaj mendor. Dhe këtë duhet ta dini. Po vjoj me thënjën tjetër vijuese. Asgjë në punët e njerëzve nuk është e denjtë për ankth të madh. Pra, në punët e njerëzve, në angazhimet që kanë, në jetën e tyre personale, është jeta tyre personale, se cili ka një synim të caktuar. Krahasime që i vëmë në mes jush dhe të tjerëve dhe anasjelltas, sjellin ankth. Pse tjetëri ka një sukses të lartë në jetë, ndërsa unë jemi çuditshëm dhe më duket se po përshkallëzoj? Pyetje shumë çoroditse. Por, pyetje e cila, përmes terapive psikologjike, mund të zbërthehet dhe të vetëdijësohet, racionalizohet, ta zbusë
emocionin e frikës dhe ta fuqizoj procesin ton mendor në jetën ton të përditshme. Këtë duhet ta keni të qartë, sepse kur ju kërkoni domosdoshmërisht të krahasoni veten tuaj me njerëz të tjerë, atëherë ju mund të sfidoni me një ankth të madh. Por që fillimisht duhet t'i njeni potencialet tuaja që i keni. Dhe kur ju keni një urim bishka si tuaja, atër nuk mund të keni një problem ankthi, ose një çrregullim ankthi. Dhe fundit, thënja, mendja juaj do t'i përgjigjet shumicës së pyetjeve nëse mësoni të relaksoni dhe të prisni përgjigjen. Dëgjojni edhe njëherë. Mendja juaj do t'i përgjigjet shumicës së pyetjeve nëse mësoni ose duroni të relaksoheni dhe të prisni përgjigjen. Vije një mendim negativ dhe ju thoni, çfarë po ndodh? O Zot, mos po çmendem? Kam gjasa ta humb kontrollin? Ç'është kjo ndjenjë mërzisë? Pse botën e shoh të tmerrshme? Çfarë po ndodh me mua? Kam probleme të vazhdueshme të dridhjeve të mia, pra dridhjeve të duarve. Ku qëndron problemi? Jo. Vetëm relaksoni për pak. Është një val vërshuese e mendimeve në kokë, e cila do të nivelizohet. Ju vetëm duhet të relaksoni. Sikurse valët e detit, të cilat në fillim duken përmbytse, por me kalimin e kohës ato gradualisht zbuten dhe sjellin në horizont një det paqësor, një diell që ngrohtë dhe një jetë shumë komode. Këtë duhet ta dini. Por a mjafton? Po, sigurisht që mjafton. A duhet domosdoshmërisht të konsultohemi me profesionistë të shëndetit mendor? Po, natyrisht që po. Sepse ju mund ta reduktoni nivelin e rrezikut të ankthit. Por ankthi, çfarë pasojësh mund të sjellë? Mos e mendoni, nuk është punë për ju. Puna juaj është të angazhoni, të kontriboni në shëndetin tuaj mendor. Angazhimi në shëndetin tuaj mendor hap shumë rrugë dhe dyer, opsione dhe alternativa, ta minimizoni rrezikun dhe të kaloni një kapitull shumë të shëndetshëm jetësor. Dhe tani, ashtu si që theksuam në fillim, ne sot kemi përgjithë të diskutojmë për çrregullimin e ankthit të përgjithësuar. Në fakt, çrregullimi i ankthit të përgjithësuar bën pjesë në çrregullimet e ankthit. Duhet ta dim që ankthi është pjesë pra jetës së përditshme të gjithë secilit. Kur ne diskutojmë për çrregullimin e ankthit të përgjithësuar, atëherë kemi të bëjmë një shqetësim, një mërzi, një mendim të tepruar, jo realist, në rrethana të shumta jetësore. Ky ankthi përgjithësuar, pra ky çrregullim i ankthit të përgjithësuar, përfshin hiperaktivitet, autonom, pra lëvizje të shpejta të duarve, lëvizje në ndërim të pozicione, pa qëndrueshmërinë në një vend, irritueshmëri, tension muskulor, shumë herë edhe vigjilencë të shtuar, nga pritjet e mëdha ankthioze se mos do ndodhë diçka, wow, shkatruese për ty, dhe këto sjellin disbalance emocionale dhe meritojnë hetim terapeutik në parandalimin e këtij çrregullimi. Po kur themi çrregullim, atëherë të jeni të bindur se mund të shndërrohet në rregullim. Në rregullim. Dhe këtë e bëjnë terapit. Dhe këtë e bëjnë profesionistët e shëndetit mendor. Po këtë mund ta bëni edhe ju. Mund ta parandaloni ato në fillet e shqetësimeve tuaja. Kur njeni saksisht informacionet që kanë të bëjnë me ankthin. Zakonisht, ne kemi situata stresuese në jetë dhe ato na dozatojnë gjithë streset e ndryshme të cilat variojnë nga një shqetësim i vetëm që mund të jetë në të kaluarën tonë, nga një stres post-traumatik ose nga ndonjë një krizë psikoemocionale e cila karakterizohet pra me ankthe.
njëra pas tjetrës, ose ankthe epizodike. Në fakt, qëllimi i ankthit të përgjithësuar i detyrohet një gjendje të orientuar, pra drejt të ardhmes kur individi parashikon se diçka e rrezikshme dhe stresuese do të ndodhë, diçka të cila ai nuk do të jetë në gjendje ta kontrollojë. Pra, diçka shumë e keqe do të ndodhë dhe nuk do të jetë në gjendje ta kontrollojë. Po ku e di ti që nuk do të jesh në gjendje ta kontrollosh? Ku e di ti që do të ndodhë diçka e keqe? Sa janë ngjasat, probabiliteti i mundshëm, si është jeta jote, si janë mundësitë, me çfarë njerëz komunikon, rrethi yt, disponimi, çka të pëlqen më shumë, çka do në të vërtetë. Dhe kjo ka rëndësi. Ky ankth karakterizohet nga parashikimet negative mbi natyrën e paparashikueshmërisë së ngjarjeve. Pra, parashikim dhe natyra e paparashikueshmërisë së ngjarjeve. Ngjarjet mund jenë të befasishme, mund të na surprizojnë. Andaj të jemi të mobilizuar dhe të përgjigjemi. Kjo sinjalizon edhe frikë, por edhe ankth të përgjithsuar ose të generalizuar. Kur individi në raste të tilla bën vlerësime të vazhdueshme negative të gjendjes mbi mundësitë për të marrë situatën në dorë. Tendencat apo tentativat në fakt për të bërë vlerësime të vazhdueshme negative të gjendjes. Ka një situatë të palakmushme në jetë dhe ngryset, thellohet tek vetja, ushqen, prodhon mendime, shumë neverice. Vetë percepton nivelin e të menduarit, nuk është i gatshëm ose e gatshme ta realizoj një qëllim të caktuar, përgjysmon kohën, largohet, ndrydhet. Këto sjellin ankth, nuk janë të nevojshme të ndodhin. Ju nuk duhet ta dëmtoni funksionin tuaj ditor, sepse mund të sfidoni me ankth, por edhe mund ta tejkaloni. Gjithmonë pas çdo rrugtimi ose brenda një rrugtimi ka një derdalje nga situata ankthioze. Tek çrregullimet e ankthit të përgjithësuar, gjeni rritje të acarimit, irritueshmërisë dhe vigjilencë të epruar, pra e thamë, e theksuam nga pritjet e mëdha të gjërave të cilat mund na surprizojnë, mendime këto të cilat pra kanë në thelb negativitetin dhe prishësinë e botës e cila është shumë e mirë se ti. Ndërsa ti je një krizë që nuk do të dalësh kurrë, por jo, është lakoria jetës. Janë terapistët, janë teknikat, janë shumë mundësi, më shumë ke mundësi se sa jo mundësi. Dhe kur ke shumë mundësi, atëherë probabiliteti është shumë herë më i fuqishëm da të kalosh ankthin se sa ankthi të shkatrojë jetën tënde. A mund të shkatrojë ankthin jetën tënde? Jo, sepse i se mundësit. Për ta kapërcyer dhe të kaluar këtë çrregullim. Zakonisht njerëzit kalojnë përvojësore një mjedis të karakterizuar nga paparashikueshmëria dhe mungesa kontrollit. Ju mund të asni në shembuj të shumë të jetën e përditshme, sistemet familjare, mënyra e komunikimit, raportet ndërvepruese njëri me tjetrin, ndikimet që vijnë nga informacionet e lloj-llojshme që injektohen në familje, ose kur në familjen tuaj keni njerëz që cilët mund të hiperbolizojnë gjërat, mund të hasni në personat të cilët ngrisin tonin, zhurmojnë, ndjen shumë të disfavorizuar, kanë ndjen inferioriteti, shmangen, ushtrojnë në disa raste edhe dhunë. Këtu duhet të intervenohet. Dhe këtë mund të bëjnë seancat grupore, terapite ndryshme psikologjike dhe ato që janë familjare, pra sesionet këshilluese të cilat mund ta minimizojnë dhe ta reduktojnë, po ashtu ta përballojnë, ta parandalojnë në fakt ankthin e përgjithësuar. Çrregullimi i ankthit të përgjithësuar krijon një gjendje cenushmërie, prek
të gjitha sistemet tuaja të jetës. Dhe ju thash, simptomat janë tension muskulor, hiperaktivitet autonom, vigjilencë lartë dhe kriteri në fakt i vazhdimësisë së çrregullimit zgjatet nga 1 deri në 6 muaj ose më shumë. Ju nëse keni një ankth të hënën dhe nuk keni fare pastaj as të martën, as të mërkurën e gjitha ditët në vim, atë nuk është ankth. Nuk është në fakt një çrregullim ankth. Ju jeni ballafaquar një situatë kërcënuese, stresante, mendimet tuaja po përplasen, po ndodh një konflikt brenda jush dhe ju duhet ta risjellni në vetdije ose të monitoroni gjendjen dhe të identifikoni apo të evidentoni ato shqetësime. A korelojnë njëra me tjetrën? Dhe në fakt, a janë të pakuptimta? Dhe kur ju i kuptoni pa kumtimësit e parashikimeve anktioze dhe mendimeve jo realiste, tjeni të bindur se nuk do të keni probleme ankti. Ky çrregullim i anktit të përgjithësuar pra specifikon shqetësimin, mund të jetë i vazhdueshëm dhe i perceptuar nga individi si i vështirë për të kontrolluar. Perceptimi se ankti është i vështirë për të kontrolluar është mendim jo realist. Ankthi funksionon edhe në rrethana të ndryshme, në bazë një procesi themelor që në psikologji pra e quajmë kapje nga ankthi, por e cila pastaj mund të menjanohet ose në fakt të mirë menaxhohet nga një bashkëpunim apo një marrëdhënie shumë optimale mes terapistit dhe klientit. Për shembull, kur individi në një gjendje shpirtërore e orientuar drejt së armës, në të cilën njeriu pra përgatitet të përballet me ngjarje stresuese negative që mund të has, edhe ky është një karakteristikë dhe kjo është një karakteristikë e çrregullimit të ankthit të përgjithësuar. Ndjenja mos kontrolli dhe me përqendrim të vëmendjes mbi stimujt e lidhur me kërcënimin. Pra, stimujt e lidhur me kërcënimin. Vëmendje e lartë e përqendruar me një vigjilencë të lartë e cila preokupohet nga stimujt kërcënues. Nëse tani klasifikojmë simptomat e çrregullimit të ankthit të përgjithësuar, mund t'i theksojmë disa nga këto simptoma që mund të zgjasin më shumë se një ditë për 6 muaj. Pra, konsiderohet të jetë një çrregullim i ankthit të përgjithësuar nëse ato zgjasin më shumë se një ditë për 6 muaj. Pra, për 6 muaj rresht. Andaj ju duhet të konsultoni me një profesionist të shëndetit mendor, i cili mund t'ju ndihmoj ta tejkaloni këtë krizë. Dhe natyrisht që është e tejkalueshme. Këto simptoma janë paaftësia për t'u çlodhur, ndjenjë lodhje apo lodhje shpejt, vështirësi në përqendrim ose bllokim i mendjes, irritueshmëri, tension muskulor apo tendosje muskulore, ndërkohë shqetësime gjumi, ndryshime të gjumit, orarit të gjumit, oreks, erpasëshëm i humbur, gjumi shqetësuar dhe jo çlodhës. Në fakt, çrregullimi i ankthit të përgjithësuar e ka një karakteristikë e cila mund të lindë nga një problem stresant, por edhe nga një atak paniku, por që nuk i dediko të paturit ose të përjetuarit një panik ose një çrregullim paniku. Ktu është dallimi. Pra, mund të lind nga një ankthi përgjithësuar, mund të lind nga një panik, nga një çrregullim paniku, por nuk i dediko të vazhdimisht përjetimit të çrregullimeve të panikut. Ky ankth që t'jeni të mirë informuar, por që të mos friksoni, sepse qëllimi ynë përmes video incizimi është t'ju mirë informojmë për këto simptoma dhe t'ju inkurajojmë ta njeni botën tuaj të brendshme dhe ta reduktoni nivelin e ankthit. Ky ankth mund të dëmtoj funksionet fizike dhe psikologjike, proceset tona të menduarit. Këtë ankth mund t'a gjejmë pra bashkë ndodhë, bashkë shoqërohet me shumë shpesh çrregullime të humorit, çrregullime të depresionit madhor dhe
çrregullimet e varësisë nga substancat. Këto pra mund të bashkë ndodhin në një situatë të caktuar. Këto çrregullime me studime të mëtutjeshme kanë treguar se ky tipar tregues pra diferencon nga ky çrregullim dhe çrregullimet e ndara me vete përfshirë në shumë simptoma të cilat mund ta destruktivizojnë ndoshta sistemin tuaj emocional. Çrregullimi i ankthit të përgjithësuar përfshin procese të brendshme, shqetësimi i tepruar dhe simptoma të vazhdueshme të tensionit të nxitshmërisë. Ju nxiteni, nxitoni në veprime, edhe nuk mund t'i kontrolloni veprimet tuaja, mendime jo realiste për botën, këto mund të më njanohen, sepse e ripërsëris dhe do t'a ripërsëris vazhdimisht. Nuk ka në jetë situata apo ngjarje stresante të cilat nuk mund të zgjidhen. Kur ka një problem, ka dhe një zgjidhje. Nuk mund të ketë një problem pa zgjidhje. Sepse problemit lindin për të pasur zgjidhje. Dhe kanë karakteristik sfidimi. Mos u dorëzoni. Çrregullimi i ankthit të përgjithësuar përfshin të tëra këto procese që i diskutuam dhe duhet ju riteksoj edhe diçka të cilën mund ta përjetoni nga ky çrregullim. Çrregullimi i ankthit të përgjithësuar mund të lindë nga ataku i panikut, duke parashikuar se mund të ndodhë një panik tjetër. Pra gjithmonë duke qenë në pritje të ndodhë një situate paniku me frikë të shoquar dhe mjaft kërcënuese. Këtu duhet të analizohen edhe raportime simptomatologjike me të cilat i bën terapeutisti, pra kur klienti i ka këto simptoma me shqetësim të tepruar apo i detyrohet një kushti pra bashkë ekzistues të simptomave të këtij çrregullimi. Çrregullimi i ankthit të përgjithësuar dallohet nga ankthi jo patologjik. Konkretisht shqetësimet që e shoqërojnë çrregullimin e ankthit të përgjithësuar janë të vështira të kontrollohen nga personi dhe ndikojnë dukshëm në aktivitetin tonë normal, por ne mund ta dallojmë. Nëse kemi një aktivitet shumë të shëndetshëm, nuk mund të na shqetësojë një ankth ose një prekupim, atëherë nuk mund ta kesh një çrregullim. Më falni. Të gjitha këto që i diskutuam kanë karakteristikë edhe simptomat fizike të cilat i përmendëm dhe në fakt shqetësimet e përditshme të këtij ankthi pra mund të kenë edhe shpeshherë djeshtitje të duarve, ndridhje ose së tepërmi tension të shtuar muskular. Tani, po fokusohemi tek trajtimi. Fokusi është shqetësimi pa kontrolluar dhe mbi zgjidhshmëria e vazhdueshme, e cila është po ashtu e qëndrueshme dhe shumë shoqëruese e mendimeve në proceset tona njose, të cilat drejt për drejt që rregullojnë botën tonë emocionale. Efikase për ne psikologët është terapia e njohjes dhe e sjelljes, e cila vjen me një ekspozim ndaj shqetësimit, që është fakt përforcues negativ. Shqetësimi gjithmonë mbetet një përforcues negativ, pra përforcon mendimin tonë negativ, por që aktivizon edhe në kohë reagimin fiziologjik ndaj këtij procesi, ndaj procesit emocional që e përjeton shqetësimin. Gjithmonë jemi në gatishmëri t'i reagojmë situatave stresante dhe ju duhet ta nënkuptoni ankthin si të mirëqen për veten tuaj. Ankthi nuk është armiku juaj, ankthi nuk vret mendjen tuaj. Kemi edhe mënyra tjera të trajtimit të problemit, pra aspekti destruktivizimit të ankthit ose dekastrofizimi komplet i ankthit, rikonstruktimi njohës në ato momente terapeutike, ku klienti duhet të ndjetë rehat ose duke i bluar mendimet ankthioze, dhe më vonë duke u shkëputur
nga mendimi apo imazhi katastrofik. Në fillim, çlodhet, relaksohet dhe fillon ti rimendoj këto mendime anksioze dhe këto mendime natyrisht pra mund të reduktohen me kalimin e kohës përmes proceseve terapeutike nga imazhet e ndryshme relaksuese dhe nga përjetimet imagjinative të cilat rrisjellin në pa potencialin mendor për ta kontrolluar dhe menaxhuar ankthin tonë. Terapia e njohjes dhe sjelljes është e efektshme për trajtim, modifikimin e komponenteve në të menduar. Kjo terapi pra një identifikon këto mendime iracionale ose jo realiste dhe nga bashkëbisedimi terapeutik, nga trajtimi efikas i kësaj terapie, modifikon dhe shton kapacitetin apo prijet tona të vetë kontrolit ndaj ankthit. E përmendëm, e kemi terapin e ekspozimin dhe shqetësimi, terapin e njohjes, trajtimin e relaksus dhe strategi tjera parandaluse duke marrë për bazë edhe imaginatën e situatës pra ankth ndjelse. Imaginatën e situatës ankth ndjelse në detaje. Si një mjetë për të siguruar një nxitës edhe për të krijuar mendime automatike që lindin atë situatë. Ne në seanca terapeutike nxisim ose zhvillojmë një terapi efikase e cila ka për qëllim që tek personi të shkaktoj imaginat ankth ndjellse në detaje dhe në atë imaginat ti qartësoj, ti një situatat dhe indikatorët kryesor që e sjellin ankthin në përditshmëri. Dhe këto mendime automatike pra lindin atë situatë dhe mund ta shtojnë nivelin e kontrollin mbi menaxhimin e ankthit. E kemi edhe monitorimin njohës, identifikimin e mendimeve, konkretisht evidentimin e mendimeve anksioze, kur klienti duhet të kujtoj stimujt e ndryshëm që ndikuan në rritjen e nivelit të ankthit. Pra duhet të kujtoj të gjithë stimujt e ndryshëm që ndikojnë në nivelin e ankthit. Kur del nga shtëpia, bën hapin e parë, vazhdon rrugën, vërshohesh nga mendime negative të cilat sforcojnë lëvizjen tënde, rrisin pasigurinë, shtojnë frikën e humbjes së vetkontrollit dhe demotivojnë pastaj motivin tuaj për të shkuar diku, këto duhet të risjellën në mendje, të kujtohen në seanca terapeutike, të grumbullohen si stimuj dhe të cilat pastaj mendja mund t'i adaptoj dhe gradualisht t'i qartësoj. Kur themi t'i qartësoj atër, në fakt këto ulin gjasat që në ditën tjetër pasuese ju mund mos ta keni një vuajtje të tillë të ankthit. Pra, është një proces gradual terapeutik, por që ofron shërbim adekuat dhe trajton çrregullimin e ankthit të përgjithësuar. Mendja është shumë enigmatike, por ankthi nuk është enigmatik. Pse? Sepse ju mund ta keq interpretoni ankthin. Dëgjoni informacione të rreme, klikoni në internet, shikoni ndoshta shembuj të ndryshëm jo profesional dhe strukeni në mendimet tuaja, duke menduar se jeta juaj po merr fund. Nuk është e vërtetë. Vetëm kërkoni ndihmë, konsult, bëni vetë analiza dhe monitoroni situatën. Tek persona me çikimin e ankthit të përgjithësuar, ndodh një bivlerësim i mundësive që të ndodhë një ngjarje negative. Pra, në vend se mundësitë të klasifikohen, të rishikohen, të mendohen dhe të analizohen, ato mbivlerësohen. Pra një mundësi mbivlerësohet në shkallën më të lartë për një ngjarje negative. Në fakt, mund të jetë një tjetër e vërtetë. Kjo mundësi, e cila mbivlerësohet dhe një parashikimi një ngjarje negative e cila mund të ndodhë, nuk korespondon
me realitetin i cili po vjen drejt teje. Por si ta bindesh vetën ti që ke një realitet krejtësisht tjetër krahas mendimeve të mbivlerësuara negative, pra mbivlerësuar e themi kur interpretojmë vlerëshmërinë e këtyre mendimeve duke besuar se janë realiste dhe kërcënojnë jetën tuaj. Këto shqetësime mund të te kalon kur ju krijoni qëndrueshmëri psikologjike përmes seancave terapeutike. Por edhe, kujdeseni për veten tuaj dhe aktivizoni domosdoshmërisht të gjitha pikat tuaja optimale dhe energjinë më të fundit që keni për një qëllim të caktuar që mund ta largoj shqetësimin që keni dhe mund ta minimizoj ankthin që ju prekupon. Tek shqyrtimi i ankthit të përgjithësuar kemi shqetësime diskonforme, që janë të vazhdueshme këto shqetësime diskonforme. Pra, nuk krijoj një reati konforme me mjedisin tuaj në raport me të tjerët dhe keni gjithmonë një pareati, një lëvizje të pakontrolluar të cilën e përmendëm më herët. Ka raste kur mund të keni edhe mendime katastrofike, të cilat janë të përcaktuar si tendenca të parit të ngjarjeve negative, pavarësisht sa ngjarje pra të cilat mund të ndodhin në jetën e përgjithshme dhe janë të vërteta. Këto janë të vërteta. A mund të jenë të vërteta këto mendime katastrofike? Mund ta zbërthemi me terapistin tuaj. Gradualisht përmes bashkëbisedimit terapeutik. Imagjinoni, kemi konkluzione të tilla në këto çrregullime kur në rastet konkrete, nga shembull konkret, nëse për shembull, nëse djali im do të dështojë në një provim, kjo do të thotë se un kam dështuar si prind. Çfarë asociimi i gabuar? A mund të jetë vërtet? Ç'lidhje ka kjo? Nëse djali ka dështuar në provim dhe ti mund të jesh si prind i dështuar? Gjasat janë. Por a mund të jetë vërtet e plot? Ç'është ky konkluzion ekstrem? Ta zbërthej. Ndoshta djali ka qenë i stresuar, i bullimuar, nga situatat shoqërore atje në shkollë ose mund ta ketë një pak naci me ndonjë shok në raportet shoqërore, mund të jetë i dekurajuar nga një situatë kuturu në shtëpi etj. Dhe kjo ka të gjashme sistemin preokupues të emocioneve që ka fëmiu. Dhe prindri duhet të jenë në çdo kohë, në çdo moment ta zbërthejnë. Por shpeshherë fëmiu kalon një fazë të stresit e cila të i kalohet. Po jo domosdoshmërisht ky konkluzion ekstrem se ti mund të jesh fajtori që fëmiu ka dështuar një provim ka të bëjë me një realitet ose një të vërtetë. Jo. Të vërtetat janë të ndara edhe e vërteta është relative. Derisa vërteta është relative, atë nuk mund të ketë një parashikueshmëri të saktë të ngjarjeve që do vinë. E ardhmja ka të bëjë me të tanishmë. E tanishmja ndikohet nga e kaluara. Por, e kaluara mbetet e kaluar, e tanishmja ka rëndësi nëse ti vepron për veten tënde. Por jo duke pritur nga qielli situata të palakmueshme për veten tënde. Pritja nuk rezulton të jetë e mirëqen për mënyrën tuaj të jetës. Inkurajoj që të lëvizni, shumë të lëvizni, dhe të kërkoni në shumë drejtime zgjidhjen tuaj. Veproni me vullnet dhe gatishmëri. Kam dëgjuar të tjerë që thonë, a zëvendësohen mendimet pozitive me ato negative. Mos harronim që kundërshtimi i mendimeve negative nuk bëhet duke i zëvendësuar me ato mendime pozitive. Për shembull me idetë se mos u shqetëso ose nuk ka asgjë për të shqetësuar, çdo gjë do të shkojë mirë. Në fakt, në seancat tona terapeutike,
nga profesionistët e shëndetit mendor, duke ekzaminuar vlefshmërinë, vlerën, pra cilësinë e interpretimeve apo të parashikimeve që bën klienti për gjendjen e tij anksioze, ne mund t'i zëvendësojmë këto mundësi të papërshtatshme me mendësi pra të bazuara realiste, shumë realiste, që shkaktojnë gjendje shumë të menaxhueshme se përpara. Ti kundërshtosh mendimet negative me ato pozitive, nxitimthi jep një efekt krejtësisht tjetër. Por këto mendime të analizohen përmes vlefshmërisë që kanë, atëherë shohim që kjo papashtatshmëri ose diskonformitet mund të kaloj në konformitet. Dhe vetëdijesim, jemi mjaft koshient pastaj për gjendjen tonë dhe shumë të gatshëm dhe të ndërgjithsuar për stimujt që na ngacmojnë. I racionalizojmë këto situata. I kërkohet gjithmonë klientit ti konsideroj mendimet si hipoteza ose supozime të cilat mund të mbështeten ose të hidhen poshtë, ose njëra ose tjetra, por jo absolute, jo të pakundërshtueshme, jo këmbgulse. Këto hipoteza zbërthejnë përmes bashkëbisedimit terapeutik dhe pyetjeve të cilat terapisti i bën me klientin dhe i zbërthen në detajet më të thella. Klienti, nëse ka një çrregullim ankthi ose një çrregullim ankthi të përgjithësuar, ti analizoj apo ti përdor të gjitha faktet që disponon për një parashikim të tërshmershëm që i vije drejt tij. Dhe kështu që mund ta analizoj vlerën e besimit. Urdhro, keni çrregullim ankthi? Ke frikë se do të ndodhë diçka shumë e frikshme? Ke frikë se do të ndodhë diçka shumë e frikshme? Apo do të ndodhë diçka shumë e frikshme dhe do të kesh frikë? Cila ka rëndësi për ty? Çlidhje fjalësh janë këto në mendjen tënde, të cilat pastaj dobësojnë procesin tënd të menduarit. Pse? Nuk ke nevojë. Por a mjafton kjo? Jo. Gradualisht. Ti analizojmë faktet. Ti po mendon që të mërkurën, supozojmë, sot është e hënë. Ti po mendon që të mërkurën do të jesh shumë keq, ose nesër në mëngjes do të jesh i sforcuar, do të ndihesh i trazuar, i shqetësuar? Jo. Jo. Thjesht analizo vlerën e besimit të këtyre mendimeve. Dhe këtë e bën profesionisti i shëndetit mendor. Së fundi, theksojmë se nga terapitë e ndryshme duhet të eksplorojnë dhe të bënë të gjitha parashikimet apo interpretimet e mundshme të një ngjarje negative për të vlerësuar gjasën reale të ndodhjes së saj. Terapisti pra, bashkë me klientin, vlerëson gjasën reale të ndodhjes së asaj situate parashikuese e cila shkakton irritueshmëri, tension muskulor, hiperaktivitet autonom dhe mërzi e apati. Imagjinimi i rezultatit më të keq të mundshëm duhet të zgjas në terapi deri 20 intervali kohor 20 deri në 30 minuta. Dhe praktikimi i këtij trajtimi të imagjinatës së skenave të pakëndshme apo praktikimi i nxitjes së shqetësimit të parë ose përqendrimit me mendimet anksioze mund të relativizohet dhe individi pas disa seancave terapeutike mund të këndellet dhe të relaksohet. Por, kur fokusohemi pastaj në trajtimet relaksuese të ushtrimeve, tensioneve muskulore dhe shtendosjes, atëherë kjo për ne pastaj në fund monitoron situatën. E shohim se ku varion tani më ankthi, si ke qenë më përpara dhe si je tani. Po tani mendja jote, je shumë mirë, haqet, po i menaxhon situatat, çfarë ankthi ke nga 1 deri në 10? Kisha 9, tani jam 4. Është sukses për ty? Po, është sukses. Po arrim përparime të larta, po arrim përparime të avancime të mëtutjeshme, të përballimit të ankthit.
Dhe kështu që ne përpilojmë një listë të shqetësimeve, të menaxhimit të kohës dhe kështu që kuptojmë se ankthi gradualisht po rikthehet në pikën 0. Në standardin e saj. Kur themi në standardin e saj, atëherë ankthi është shumë i natyrshëm kur kemi situata stresuese. Por ankthi më nuk është i trazuar dhe nuk të ndonë më shpirtin tuaj, sepse ju po kontrolloni mirëqenjen e shëndetit tuaj mendor. Atëherë dua t'ju theksoj diçka për fund, është karakteristik, më kalon përshtypje edhe mua në shletimin e shumë literaturave. Është fjala për disa raste, për shembull disa klientë shfaqin rezistencë në paksimin e shqetësimeve anksioze, sepse në fakt ankthin e shohin si përshtatës ose e konsiderojnë si pjesë integrale të vetës, imagjinoni, dhe shqetësohen mbi mënyrën se si do të jenë kur do të mos kenë fare shqetësime. Pra, un kam gjatë tërë kohës ankthi është bërë pjesë e përditshme e jetës time dhe kështu që po i rezistoj në mënyrë të vetëdijshme, por shpesh edhe të pavetëdijshme ndryshimi që ta menjanoj ose ta nivelizoj ankthin, kështu që pyes veten mball, por nëse nuk do të kem ankth, si do të jetë të mos kem asgjë? Çfarë ndodh me mua? Edhe këtu kërkohet rikonstruktim njohës i mendimeve dhe pastaj ndëlidhjeve reale të ngjarjeve të cilat janë të predisponueshme të ndodhin në relacion me jetën tënde të përditshme, por jo me mendimet fluturake të asaj parashikueshmërie që kur nuk mund të ndodhë, vetëm se keni të ndosur trurin tuaj. Gjithsesi, ndoshta nuk mjafton me kaq, unë do të përpiqem që shumë më shumë të hedh dritë mbi informacionet që kanë të bëjnë me ankthin, me çrregullimet e ankthit të përgjithësuar, me frikrat, me çrregullimet e personalitetit dhe shumë më shumë situata tjera stresante që mund të krijojë një zonë, ne e themi një zonë të keq përshtatshme të jetës tuaj. Ju inkurajoj. Njeni botën tuaj. Vlerësojeni potencialin tuaj. Hudheni poshtë teorinë e parashikimit. Krijoni bindjen se jeta është një lakore. Dhe tjetra në fund, konsiderojeni po ashtu trurin tuaj që funksionon enkas për ju, por jo për frikën e cila mund të rrezikoj me qenën tuaj. Frika lind nga ju, truri funksionon me kontrollimin e hapave tuaja jetësor. Bëni hapat të sigur, të qetë, mendoni më shumë dhe reagoni më pak. Ose për para se të reagoni, krijojeni një prezantim shumë të ullësishëm mendor për situatën me të cilën do të sfidoni. Por jo, të hidheni vrullshëm në situata dhe të krijoni tensione të panevojshme. Nuk është kjo domosdoshmërisht ajo që duhet të ndodhë. Ka rëndësi të motivoni, ka rëndësi ta keni edhe një të shëndetshme ekonomike. Nuk i përjashtoj këtu mundësi. Por kur keni disponim të nivelizuar apo disponim të këndshëm, kur keni vetrespekt shumë të ofrueshëm dhe të shëndetshëm e pozitiv për veten tuaj, ju nuk mund të keni probleme anksioze. Mos harrojt ju themi për fund, e ka vërtetuar shkenca, kur ju aktivizoni, do shta e keni të vështirë në fund, në fillim, kërkoj falje, kur ju aktivizoni në situata pune, ose në pun, që ju presin angazhime që ju i keni prioritare, gradualisht mund ta reduktoni ankthin. Sepse në tru aktivizohet një kimikat shumë i rëndësishëm që spastron mendimet negative. Dhe kjo ka rëndësi për ju.
Krijoni besimin tuaj dhe zonën tuaj të rehatis. Nëse ndjeni të pasigurt, psikologët nuk hezitojnë. Keni shumë besim tek vetja juaj. Do të arrij përsërisht vazhdimisht. Prandaj, në videon që zime të radhës, do të konsultohemi edhe live me diskutime tona. Dhe informacionet do t'i ndajmë për çrrëllimet e ndryshme të çdo shqetësimi. Psikologjia është infinite, por jera juaj ka lirinë e saj. Shijojeni. Ju falenderoj shumë për momentin. Miru takofshim në video incizime tjera. Mirëmbëçi dhe natën e mirë.